Duke pasur parasysh që Telekomi Kosovës ofron shërbime publike të rëndësisë vitale për qytetarët e Kosovës dhe shërbime strategjike përveç qeverisë së Kosovës, në këtë situatë jemi detyruar që të ndërmarrim veprime konkrete në cilësinë e aksionarit dhe si ministri përgjegjëse në kuadrin të qeverisë së Kosovës. Veprimet e ndërmarra nga ne janë në një takimi me njësin për politika dhe monitorim të ndërmarrë publike për të shërtuar alternativat e mundshme për të dalë nga këtë gjendje. Pastaj në dy kemi bërë takim me bordin e Telekomit dhe organet tjera të ndërmarrës për i bordi të kërkuar ndihmën në tri çështje. Në një takim me gjykatën e apelit për të sqaruar rëndësinë e lëndës që të shërtohet, që është në shërtim, në dy takim me kreditorin Dardafon, presim që të kemi një marrëveshje të mundshme për amortizimin apo shtyrjen e kushteve. Presim edhe kemi kërku vlerësimin e riskut të Telekomit të Kosovës. Pra kemi kërku nga ndërmarrja publike Telekom që ta bëjë vlerësimin e riskut të Telekomit të Kosovës. Kemi kërku prapë edhe po presim planin e amortizimit të detyrimit që për njerë si qeveri edhe si aksionarë shumë rëndësishme. Edhe presim studim të viziliteti për alternativat e mundshme të së armës së Telekomit. Po ara jemi në fazën e pritjes së Dardafonit për një përgjegjësi. Po presim Dardafoni si kompani me në dhënë një përgjegjësi të mundshme për deblokimin e mjeteve. Pra ne në këtë fazë kryesore jemi duke gjetë mundësinë e deblokimit edhe mundësinë e funksionimit të Telekomit me problemet që i ka, po me amundsu me punu, me kry shërbime në raport me qytetarët. Pra deri sot kemi deklarata edhe marrje me procesin gjyqësore, po dalin për kësaj zgjedhjes, nuk e kemi spaku me shkrim, nuk e kemi nga Telekomi. Çështja e armiqësisë edhe miqësisë në raport me Dardafonin, në raport, ajo është çështje prapor deklarat politike, sepse jemi mësu në ami bëhë këto bordet kresisht politike. Edhe atyre për në këtër edhe përgjegjet për në jatër politike. A e është ndërmarë diçka që ty e dene, ju të thatë që kanë s'ka bërë qeveria kushme. S'po ka e kini bërë në kjesë në gjëgat apelit, tash masi që ka orë vendime për mbarimur për gjëgat së të me dore. A është shkuqua dhe në kjesë në gjëgat apelit? A është shkuqua dhe njerë ditën e cilën karë, me nërën karë, në regu, kush e ka zgjedhë që të përmbarusin që ju ka që juve? A është zgjedhja e kompanis, a është zgjedhja për parëse nuk i dishtu regula? Nësë është do është me ndodhë mati, atëherë edhe s'ka ndodhë, na kemi një problem shumë mati. Pse kemi problem? Se atëherë problem që është neglijent, unë s'po parashgjë për qëka tjetër. Por nëse ko neglijent, atëherë na dohtë me këthy për mas krejtish ministrave, krejtish kryeshefave, krejtish bordeve, këtë njësijët në ndërime dhe në morë vetë pëse se kanë bukët për ndërpadi.